Përshëndetje shikues të nderuar me emisionin Pro Vita. Si zakonisht edhe si vjet, Shoqata e Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë po realizon takimin tradicional profesional por kësaj radhe të 22 me radhë. Në këtë takim takuam mjaft mjek të fushave të ndryshme, nga vendi, nga fqinjësia, por edhe më gjerë. Se çfarë krejt po ndodh në këtë takim profesional të mjekëve, ne do futemi brenda dhe gjatë dy ditëve do të qëndrojmë në mesin e mjekëve, pra për të mësuar më detajisht ju qëndroni me ne dhe do të mësoni shumë çka rreth temave të cilat u trajtuan në këtë takim, rreth rrisive në fushën e mjekësisë e kështu me radhë. Shfrytëzoj rastin që në emrin tim personal dhe në emër të gjithë kolegëve të degës së Strugës të dëshiroj mirëseardhje. Shfrytëzoj rastin që në mënyrë të veçantë të përshëndes të gjithë misafirët. Kam kënaqësi të veçantë që merr një pjesë në takimet profesionale, ju dëshiroj punë të mbarë. Kongresi i Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Republikës së Maqedonisë tradicionalisht për herë të pestë më radh bëhet në qytetin tonë. I falimendrojmë kryesisë të kongresit që e ka zgjedhur këtë qytet të mrekullueshëm për një koqir të kongresit, dërsa ne si një koqir të mirë do t'i kontribuojmë maksimalisht që këto ditë të jenë të paharuara për ju në të gjithë aspektet, shkencor, shëndetësor, social. Të dashur kolegë, shkenca e mjekësisë është në progres të vazhdueshëm në përmasa botërore dhe punëtorët e shëndetësisë kanë nevojë që për çdo ditë të ndjekin rrisit në shëndetësi. Ne si Shoqata e Mjekëve Shqiptar në mënyrë të suksesshëm kyçemi në këto procese, me çka i ndajmë përvojat tona dhe i prezantojmë rrisit nga shkenca e mjekësisë, e të cilat janë në interes dhe diagnostikimin dhe trajtimin më të mirë të pacientëve tanë. I përshëndes kolegët tanë nga Republika e Shqipërisë dhe Republikës e Kosovës, të cilët në mënyrë aktive marrin pjesë në punën e shoqatës sonë me prezentime shkencore kvalitative. Prezentimet e këtij kongresit, si dhe kongreseve të mëparshme, kanë impakt të rëndësishëm shkencor, jo vetë në përmasa lokale, por edhe më gjerë. Prandaj, të dashur kolegë dhe kolege, ju uroj punë të suksesshëm mjekëve, të cilët do të prezantojnë punimet e tyre në sesionin oral ose poster sesionet, kryesive të punës, bordi shkencor të kongresit, si dhe të gjithë të pranueshme të tjerë. Le të mbajnë mend këto ditë për nga cilësia e prezantimeve tuaj, nga diskutimet tuaja, komunikimi dhe shoqërimi juaj, të cilët janë në interes për një shëndetësi kualitative në mjedisin tonë. Në emër të Fondit për Sigurim Shëndetësor të Maqedonisë, i uroj punë të mbarë, njëkohësisht si ne si Fond për Sigurim Shëndetësor i Maqedonisë, si partner strategjik i juaj, do ju përkrahim në të gjithë programet dhe projektet e reja që do t'i zhvilloni. 22 kongresa se golem uspeh. Da kažem deka ja ku imeto e shkola na doktori na Alban od Albanci od Makedonije. 22 kongrese është sukses i madh dhe pse shoqata mban emrin Shoqata e Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë, por unë po shoh se kjo shoqatë me vite të tëra po ndërton një urë për të gjithë mjekët që janë në Maqedoni, në rrethin dhe më gjerë. Me këto takime po krijon lidhje të afërta profesionale shoqërore dhe të pandara mes gjithë mjekëve të vendit dhe më gjerë. Në emër të Shoqatës së Mjekëve të Maqedonisë dhe asaj të pediatrave të Maqedonisë, ju uroj suksese dhe punë të mbarë dhe shpresoj se takimet të tilla do të vazhdojnë edhe më tej. Ovoj vit na edukacija predstavua delot kontinuirata medicinske edukacija. Ky lloj edukimi paraqet pjesë të edukimit të vazhdueshëm mjekësor, ku kolegtan do të marrin përvoja të reja shkencore në fushën e mjekësisë. E një rëndësie të veçantë se me pjesëmarrje aktive në këto takime, janë paraqitur dhe koleg nga më shumë vende të rajonit, gjë që do ndikojnë në pasurimin e fakteve dhe qasjeve shkencore gjatë zgjidhjes së problemeve shëndetësore të pacientëve, si dhe zhvillimin e përvojave në aspekt të zbatimit të protokoleve në dhënien e shërbimeve mjekësore profesionale. Në emrin të gjithë anëtarëve, kuptohet se jeni të gjithë aty, të Odës së Mjekëve, ju uroj punë të frytshme, suksese në prezentimet orales dhe ata poster prezentime, në ndërtimin e një miqësie të mirëfillt ndërmjet gjithë neve dhe punë sa më të frytshme në mes nesh.
Pra si që paralajmëruam shikues të nderuar, bisedën më saktë emisionin do e fillojmë normal me kryetarin e shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë, profesor doktor Nevzat Elezi, i cili do na informon më detajisht rreth asaj se çfarë po ndodh këtu në Strugë, si po rrjedh takimi profesional mjekësori 22 me radhë, kush krejt po merr pjesë, temat gjithsesi të cilat janë zgjedhur që të trajtohen dhe po trajtohen këtu në Strugë. Pra profesor, njëherë një falënderim të veçantë të televizionit shtetëror në gjuhën shqipe, edhe juve personalisht që mundoni të na ndjekni hap pas hapi, vite pas vite, që ne të arrijmë në simpoziumin e 22 ditë radhës me karakter ndërkombëtar, siç thatë edhe vetë. Fakt është se ka marrë këtë karakter për arsye se ne kemi ligjërues nga Slovenia, kemi ligjërues nga Beogradi, kemi ligjërues nga Malizi, nga Shqipëria, Kosova e gjithëju. Pra, me të vërtet, ki karakter ndërkombëtar, neve si kryesi e shoqatës, na detyron që në të ardhmen, në konferencën e radhës që do ta kena, po në këtë vikend të tetorit, në 2018, të japëm një karakter tjetër, mos janë takime profesionale, por mendojmë që të jetë një kongres i mirëfirë, për arsye se nga vërejtjet e kolegëve të cilët i kemi prezent këta ditë këtu, na sugjerojnë që të japim një karakter të kongresit e jo të ngele me këtë takim. Pyetjes ditë rrethasaj se cilat janë temat e këtij simpoziumi të radhës, është karakteristike se gjithmonë me 7 prill ne kur organizojmë ditën botënore të shëndetësisë, që atëherë kryesia e shoqatës në varësisht prej temave të cilat i ka organizata botënore e shëndetësisë, ne i trajtojmë në këtë takim të radhës. Pra janë si temë numër 1 kemi smundjet periferike arteriale, në pretekst domethënë të smundjeve edhe kardiake edhe atë, pa marrë parasysh grup moshave, qofshin ata të fëmijëve ose të rriturave, dhe ajo që është aktuale, gjithsesi domethënë ne kemi temat e neuropsiatrike, të cilat janë një trend dhe janë në rritje sipër për shkak të stilit dhe mënyrës si të jetesës së tyre. Mendoj se u përfshijan në gjitha grup moshat, patëm edhe ligjërata dedikuar problemeve shëndetësore të fëmijëve, pastaj edhe grup moshës më të moshuar, kishim të bëjmë me temat rreth demencës e kështu me radhë. Po, është e fakt, domethënë të gjitha grup moshat prandaj tash ka treguar interesim tek ligjëruesit, gjithsesi ata të cilët kanë përgatitur temat e tyre me interesin që dhanë ndaj këtyre dy temave, po gjithsesi kemi pas edhe tema të lira, ku jam përfshirë dhe më thonë të gjithë kolegët në pretekst specializantët dhe kolegët e rritë të cilët u japëm një shansë këtu të vinë dhe në qovë se nuk ka rinë që të bojmë prezentimit dhe tire në sesionet orale, ata e kanë edhe shansën me poster prezentimit të cilët edhe ata e kemi bojmë mënerë një mënirë më të moderne duke prezentuar dhe më thonë në përmjet videobimive edhe poster prezentimit, kështu që këta kolegë të rritë, dhe më thënë, duke ndjekur njëri pas tjetit të kjenë një rast që të prezentojnë, dhe më thënë, edhe prezentimet e tyre. Njemi të knaqër, njën bitë 75 tema të cilët trajtohon, dhe më thënë, 75 punime, të cilët gjitha jonë të botuara në librin abstrakteve, libri abstrakteve cilja përveç që pjesë marë si do të kjenë në dorët e tyre, të gjitha ta të cilët kanë punime dhe bashkëpunëtorët e barësive të punimeve, shumë shpejt, domethënë nga dita e hanë do të jenë edhe në vefaqen e shoqatës, kështu që të gjithë ata të cilët për shkak të tarsishme nuk kanë ardhur dhe nuk kanë pas mundësinë të marrin librin e do të kenë mundësi që në mënyrë elektronike ta zbrazin prej vefaqes dhe ta kenë në dosjet e tyre. Kjo është errësia të cilën këta vite kemi këtu dhe shpresoj se vetë numri të cilin e kemi këtu në këtë takime si, tregon. Si, në këtë takim sa arritët, zakonisht ka qenë 500, 600, si duket si vjetë ka kaluar këtë numër, apo? Këtë po, ne, kër i apim përfundimtarën, e thona numrin e sakt, por nga ajo që kemi levizje dhe shohem mrenda në për koridore, në për salat dhe takimi që i bëjnë individuale, neve në tukë se një numri du të kaluja ata të videve kaluara, që ju përmendëm, dhe në 600-700, dhe vetë punime të regojnë se gjdo punim
i ka nga 5 bashkautorë, do thënë, dhe nga autori, të gjitha ta gati se janë prezent të une, në tregon një numër, do thënë, që kalon 500 në këtë aspekt, do thënë. Dhe shpresojmë se ata të cilët vinë dhe në të gjojnë të une, që na janë bashkanditur, edhe pse kje datë, do thënë, është tradicionalisht e jonja, kësa e radhe në u përputh edhe me raundin e ditë të zgjedhjeve, ka një levizje, shofune, janë vinë, kanë ardhë njerëzë që janë paraqitur, kanë dhënë një digitata, kanë vazhduar, dhe me thënë, kështu që kemi shumë ndrime edhe në ndjen, në për dhomët e hotelit ku janë të vendosur ata, që në tregojnë recepcionerët, dhe me thënë, por edhe shohëm, dhe me thënë, se vinë për shëndetën njerëzët dhe dikush që përmjen edhe këto. Mirë po, ne nuk kemi, dhe me thënë, mundësi dhe nuk ishim pas mundësi ne se i para pam në këta raund të ditë të zgjedhjeve, mirë po bahan tradicionalisht në këtë vikend të fundit të tetorit dhe se ne jemi në bashkëpunim edhe me shoqata të tjera, asociacione të tjera të cilët i kanë eventet e tjera, dhe më thonë pas një jave, pas dy jave dhe pas tri jave, dhe më thonë të cilët njëra pas jetën lidhen. Prandaj nuk dëshim që këtë kalendar të prishim për shkak të raundit të ditë të zgjedhjeve. Është rënd apo jo të organizohet një takimi këti? E aq më tepër, kur e dim, edhe të mbahet në kontinuitet, do me thënë, 22 vjetë, nuk janë pak. Po, dhe të një themë për të arritë dhe këtë numër që e përmend në ju, duhet edhe të i respektojsh kolegët dhe asociacionet tjera. Qofshin ata si motra shqiptare, por edhe ata të Maqedonisë, sërbe, kroate dhe gjithë të me thënë. Shoqata jonë, do me thënë, ka një zhvillim të thëna të rritjes në këtë aspekt për arsye se aty ku jemi ne të ftuar, nuk e lëmë pa më marë prezent një nga antarët e kryesisë, por edhe të branshës, të kolegëve të anë, të cilët varësisht temave të simpozumeve që organizojnë tjera, do të thonë, ne marrim me vete, do të thonë, edhe kolegë të cilët bëjnë prezantimet në për këta evidente të tjera që të cilët mbahen. Prandaj, do të thonë, na respektojnë, para si se ne i respektojmë dhe i vizitojmë dhe u shkojmë në për të takime. Pra, për ta organizuar këtë kryesie e shoqatës, me kryesinë ngushtë të shoqatës, sekretari Zavenci dhe unë sekretar, nëse kryesia mban 3-4 tubime, dhe me thënë, për organizimin e kësaj, duhet të shumëzohet me 10, dhe me thënë, e mbana kryesia ngushtë me 30 takime që të vim dhe reke kjo. Pse këta janë? Pra si e se ne marim një obligim, këtu kemi të pasirën dhe sponsorve të anë. Dhe të gjitha ata të cilët vinë këtu, duhet të akomodojmë edhe ata. Për arsye se bashkëpunimi është i ndërsjell. Me të gjitha ata të cilët na ndihmojnë neve të realizojmë këtë, të ndjehen komod kolegët të anë, ne mundona që edhe ata ne të kenë të përfaqësuar në numër të duhur, domethënë për ligjëratat e tyre. Pra, është e saktë domethënë se në rast se unë nuk jam në sallë, gjatë mbasjes e ligjëratave, atëherë është detyrim sekretarit ose zavjesi, kështu që një nga kryesia e ngushtë e shoqatës duhet të jetë prezente çdo gjë që raporton mandej pas saj në kryesinë e shoqatës së mjekëve. Ekipin e kemi fantastik, domethënë, dhe nuk veçoj persona dhe emra të kryesisë, por i kemi, domethënë, në gjithë në terren dhe gjithë bëjnë diçka që suksesi të kese sukses të mirë kjo. Pra kryesia, pa bashkëpunim me kryesinë dhe antarët tjerë të cilët i kemi në për asociacione, si që është Oda e Mjekve, ma që një ku jemi mirë të përfaqësuar në si shoqatë e mjekve shqiptarë, dhe më thanë, këtë bashkëpunim i kemi ka 2-3 vite më tepër, dhe më thanë, nga zgjedhjet e kaluara të Odës së Mjekëve, dhe më thanë, e kemi një bashkëpunim edhe me ata antarë të cilët janë atjene, bashkëpunimi është ndërsjell dhe njëni tjetëri raportojnë për do të që ndodhin në suazat të asaj që të takojnë ne të mjekësisë me mjekët dhe bashkëpunëtorët shëndetësorë. Se mos harrojmë, dhe më thanë, se nuk e mbarim të gjitha meritat ne si mjek që bëjmë veprimin e ose detyrën e një mjeku, pa më i pasur edhe bashkëpunëtorët tonë shëndetësorë, se që në motrën medicinale, vlezët medicinale, dhe me thonë, infermierët, me fakultetet, dhe thonë, e kemi të përbashkët këtë sukses. Në regull, profesor, nëse keni qëfar të shtoni, për të rëmbulloksuar kësaj radhe kaq, këtë intervjistë shkurtur, nga se kemi edhe shumë intervjistë atjera për të realizuar,
qoftë ajo thirrje në adresë të mjekëve, qoftë ajo se mënyrën se si është ftesa, është transparente nëse nuk gaboj, do me thonë, çdo kush ka dëshirë mund të merë pjesë, apo jo? Salat, dhjetët e salat janë të hapura. Dhe me thanë, çdo kush mund merë pjesë në ligjaratët të cilët organizohen. Nuk kemi të kufizuar me numërat atje dhe nuk kemi, dhe me thanë, diçka për ta ndaluar këtë derë mos futen në sallë. Ftesat gjithmonë, se është formuar shoqata e mjekëve shqiptar, ftesat nuk kanë shkuar të veçanta, por kanë qenë gjithmonë të shpallura në vefaqen nga 7 prilli deri më datë kur mbahet simpoziumi. Dhe me thanë, është në vefaqen e shoqatës dhe të gjithë ata të cilët janë të interesuar edhe në të armën, kërkojnë nga ta, dhe me thanë që më shpesh të vizitojnë vefaqen e shoqatës e cila ka psu, ka gati një vjet ndryshime dhe mund të klikohet të jepen sugjerime se çdo organizim nuk do të thëse se ka shku perfekt, mund të kesë edhe lëshime, ne do ishte mirëse ardhët çdo vërejtje tire dhe me thanë të bëhet në përmjet vefaqes, të bëhet në adresat tona të cilat janë në vefaqe, kështu që ne të jena edhe më të mirë se sa jemi tani. Më gërshetohen, dhe me thanë, jo vetëm mjekët gërshetohen, dhe me thanë, mos thëmë indirekt edhe politika, se ne kemi nevojë të në mbështese, kushdo që tjetë në atë politikë, kemi nevojë të arrijmë parasysh në përmjet tinë të tubimeve ne qajmë hallet për shembull për legjislaturën, dhe ligjin që e presëm, me shumë presëm, dhe në ligjin për të drejtat e mjekëve, dhe kështu më radhë, dhe bëjmë krahasime edhe me të drejtat e pacientëve, mënyrën e organizimit shëndetësor në shtetet e afërme, kështu që gjitha këto gërshetohen për këto tubime. Gjithsesi, dhe më thanë, takojmë edhe profesorë universitarë të cilët japim mësime dhe këtu bisedohet, dhe më thanë, edhe mënyra e legjërimit, se si organizohet në për fakultete të ndryshme në rreth dhe në Evropë. Gjithashtu, sigurisht që do t'i ndjekni edhe disa nga ligjëratët, do shihni se në ligjëratët e përgatitura nga kolegët tonë të vlefshme, dhe më thanë, shumë slajde janë të përgatitura dhe citohen punime të ndryshme të cilët janë në mbarë botën. Duke nisur, dhe më thanë, këtu në Balkan, në Evropë, në Kinë dhe në Amerikë. Pra, këtu citohen edhe të arriturat e kolegëve tjerë që janë jashta shtetit Maqedonisë, dhe më thanë, kudo që janë në botë, dhe më thanë, kanë shansat, dhe më thanë, të gjitha të ndëgjuhës të shansat që ka bëhet dhe që ka të punimi shkencore bëhen në lidhje me temat të cilën ne i trajtojmë edhe jashta shtetit tonë. Aspektin material, si për adinit, dhe Fal këtë organizim dhe çdo vit tash. Fal organizimit që cilën i kemi dhe bashkëpunimit që i kemi me firmat farmaceutike në pretekst, domethënë, dhe nuk është e nderi, domethënë, të përmendim ne disa, domethënë, të gjithë i kemi bashkëpunëtor të cilët neve na mbulojnë çdo pikë të kësaj. Se shoqata jo nuk është profitabile dhe presim që dikush të na mbështese dhe kemi mbështetjen, domethënë, nga këtë aspekt. Jemi e vetëmja shoqatë që kemi minimale, dhe më thane, kemi kotizimin. Çdo organizim tjetër nuk ka që mbi 50 euro diçka, dhe më thane, 100 euro, 200 euro, kotizimi është. Ne kemi simbolike, dhe vitin e kaluar kemi pas 30 euro, si vjetë kemi 35 euro. Dhe me këtë kotizim ne arrim që të gjitha këto materialet e shtipëra të bëjmë pagesën, kështu që të në ngjire diçka dhe për respekt të mësafirve të bëjmë. Një drek ose një dhomë, va bëjmë gratis atyre. Jam i kënaqur, dhe më thanë, dhe ju falënderoj edhe njëherë të gjithë sponsorëve të cilët na mbështesin për këtë aspekt. Profesor, kaq për këtë sponsor. Kaq kësaj radhe, profesor, unë do të qëndroj këtu dhe tani do futemi edhe brenda, do shohim se si porjedh ky takim dhe do marrim apo jo opinione edhe nga kolegët tuaj të tjerë. Se jo, dhe ju urej punë të marrë. Pra shikues të nderuar, qëndroni me ne, vazhdojmë me intervistat e radhës. Doktor Bekim, nëse dikende kisha vështirë të ndali dhe të intervistoj, ishit ju nga se gjatë gjithë kohës, ishit në lëvizje, edhe s'ju ka një mdot, do me thënë, nga se kishit angazhime vetë fakti që jeni sekretari, ju bie edhe organizimi, apo jo, dhe mikë pritja, vendosja e gjithë këtyre personave që janë këto kolegve të juaj, në fakt, në këtë takim. Qëfar do kishit të në dhe kësaj,
diçka në rregull, gjithçka në rregull e kështu me radhë? Po, është e vërtet se unë në tërë kohën jam në lëvizje, ndoshta edhe nga natyra jam ashtu që duhet lëvizi, mirë po ndjej dhe si obligim, basi jam një koqir dhe organizator i kretë këti evenimenti, që me kretë kolegët edhe të përshëndetem, pasi që kemi edhe kolegë nga Shqipëria, nga Kosova, nga Preshevë dhe vendet jashtme, dhe jam një obliguar që s'paktën të dëshiroj një mirëse ardhje, të kujdesem për akomodimin e tyre, të kujdesem që të në mirëvaqen e ligjëratave, kështu që e kam obligim që vazhdimisht të jem në levizje. Për sa i përket asaj, a është kretë në regull, ne mendojmë se është duke e vajtur, mbarvajtur mirë takimi profesional, mirë po tjerët janë ata të cilët do të japin gjykimet e tyre, apo në fund ne kur do të takohemi si kryesi e shoqatës, do të bëjmë edhe evaluimin e asaj se çka ka qenë mirë, çka mund të bëhesh më mirë dhe cilat ishin anët negative, se çdo herë ka edhe anë negative, ka ndonjë lëshim për të cilën ne mundohemi që çdo vit që të përmirësohemi, që të jemi më të suksesshëm. Ju e keni statistikat deri sa persona janë të pranishëm në... Po, prej asaj që deri tani kemi, pasi që ka lëvizje të kolegëve që hyjnë, dalin, ka dikush që për shkak të obligimeve është i detyruar edhe ta lishojë para kohë hotelin. Prej prenotimeve që kemi bërë përpara, unë mund të them se 3 hotele paraprakisht kanë qenë të prenotuara, do të mbushura gati deri në fund. Pastaj ka pas kolegë që janë vendosur edhe në kapacitete private, pasi që kanë qenë me familjarë të tyre dhe kanë ndeshur që të jenë jashtë hotelit, duke mos i llogaritur edhe kolegët që janë nga Struga, nga Kërçova, nga Dibra dhe nga Ori, të cilët nuk kanë nevojë që të bëjnë prenotime dhe të bëjnë dhoma. Dikundi numri e kalon numrin 600, pastaj kemi një numër të konsiderueshëm edhe të studentëve nga Universiteti Shtetëror i Tetovës, gjithsesi Fakulteti i Shkencave të Mjekësisë, janë një numër mbi 30 studentë, të cilët kanë ardhur dhe kanë dëshirë të ndëgjojnë ligjëratë dhe të marrin përvojat tona edhe për më të qepa si të kryjnë ato studimet e tyre dhe të bëjnë mjek, kështu që numri sigurisht se do të kalojë mbi 600-650 edhe më tepër. Sigurisht se vetë nuk keni mundur ta realizoni këtë, ju ndihmuan kolegët nga degët e tjera? Po, sigurisht se asnjë punë nuk bëhet vetë, unë thatë edhe vetë jam sekretari organizativ dhe general i shoqatës, merrem në përgjithësi me atë fotografinë e madhe që themi ne ta shohim deri ku janë punët. Ne si zakonisht në vazhdimësi në muajt njëherë takohemi në kuadrë të kryesisë së shoqatës, ku kemi nga çdo deg antarët tonë të kryesisë qendrore dhe kryetarët e degëve, dhe normalisht u japim detyra edhe atyre që edhe ato të bëjnë një pjesë të organizimit, duke i organizuar kolegët tanë në nivel të degëve dhe nën degëve të tyre, që i kemi nga Kumanova deri këtu në Strugë. Ato japin dimesën e vete, do të thotë unë thash merrem me pjesën e organizimit, pastaj kemi grupin shkencor i cili merret me temat, do të thotë ndahet grupi shkencor i cili bën për zgjedhjen e temave, cilët janë për prezantim oral dhe cilët janë për poster prezantime. Një grup tjetër merret pastaj me akomodimin e mysafirëve, do të thotë tishon kemi mysafir nga që thash edhe nga jashtë vendi jonë, që ne duhet t'i nderojmë, t'i respektojmë, pasi në të njëjtën mënyrë reciproka ata na e kthejnë neve si shoqatë çdo herë kur kanë eventet e tyre, qoftë në Tiranë, në Durrës apo në Prishtinë dhe qytete tjera të Kosovës. Ata na ftojnë neve dhe normalisht se ne kujdesemi që edhe ata të akomodohen në nivel, kështu që asnjë punë që thate edhe vetë nuk bëhet vetë, duke ndihmuar krejt antarët e kryesisë, kryetarët e degëve të cilët e kanë kontributin e vetë, që të mbarvaje ky eveniment. Një nga temat bartëse ose kyqe të këti takimi profesional të mjekëve që po mbahet në Strugë ishte edhe tema që ka të bëj me fushën e kardiologjisë, më saktë me smundjen periferike arteriale, një titull shumë i gjerë, ndërkohë që në këtë temë do na flet kardiologu doktor Atilla Regjepi, njëri profesor në Fakultetin e Mjekësisë. Doktor Atilla, pse mu për këtë temë dhe ku është esenca e kësaj teme, me cilën ju, do me thënë, u prezentuat në takimin profesional të mjekëve? Faleminderit. Në Strugë mbahet takimi profesional, që është tradicional, dhe për si vjet është mendu që si
konferencë tematike të jenë smundjet e arterieve periferike. Pse pikrisht smundjet e arterieve periferike? Se si një pjesë e smundjeve aterosklerotike janë gjithë një temë të cilës nuk mund të hiket, dhe arsyeja se numri I të sëmurëve nga smundja aterosklerotike, detyrimisht edhe të smundjeve të arterieve periferike, gjithë një rritet. Dhe kjo konferencë mendojmë që të jetë një kontribut I ynë për parandalimin, rrëth të parë parandalimin e kësaj smundje. Po qëfar konkretisht problemi shëndetësor është kjo, ose qëfar smundje e në, doktor? Nda se zakonisht kemi dëgjuar për smundje të zemrës, smundje kardiovaskulare, infarkte, sulme në tru, po kemi edhe njësër probleme tjera, faktikisht unë do thoja më shkurt dhe do shta më e kuptushme për populatën me arteriet, me venet, apo? Po, pikrisht, edhe atë nëse në gjuhet nga prezentimi, se smundjet kardiovaskulare janë vrasës numër një në botë. Në më thanë, mbi 15 milion vdekje ka në botë. Tash, në kuadrë atyre smundjeve kardiovaskulare, një pjesë janë smundjet e arterieve koronare, në më thanë arterieve të zemrës, një pjesë e arterieve cerebrovaskulare të trunit dhe një pjesë të arterieve periferike të trupit. Dhe pikrisht, ne sot kishim të bëjmë për smundjet e arterieve periferike, mirë po, të gjithë ato kanë një preardhje, një etiologi të përbashkët, që është ateroskleroza, që është edhe njohtun për opinionin e gjakut, me fjalë tjera smundje që shkaktojnë mbylljen e enëve të gjakut dhe të gjithë pasojat tjera të cilat pastaj vinë nga ajo. Dhe sigurisht se theksi në konferencë ipet parandalimit të këtyre smundjeve, aterosklerozës, do të thotë lufta ndaj faktorëve të rrezikut, se janë faktorë të rrezikut të njohur, janë faktorë të rrezikut të cilat ne I kemi në fokus, janë ato faktorë të cilat mund të ndryshojnë tensioni I lartë I gjakut, yndyrat e larta, diabeti, obeziteti, mbipesha, me thanë janë faktorë të rrezikut të ashtu quajtur të modifikueshëm, të cilat mund të ndryshojnë dhe ajo është target I punës tonë që të minimizojmë duke I ullë. Sigurisht edhe rezultatet e një shërbimi shëndetësor maten me luftën dhe këtyre faktorëve të rrezikut. Nëse nuk gaboj theksuat se femrat janë më të prekura, pse, doktor? Jo, ajo ishte një pilot studim për sindromën metabolike, prezentimi, që është një kompleks I faktorëve të rrezikut, por femrat kishin prevalencë matë madhe pikrisht për shkak të obezitetit, numrit të personave me mbipesh, femrat kanë mbipesh më tepër se mashkët në studimin të parë. Në rregull, diçka tjetër që mendoni rreth statistikave apo rreth mënyrës së parandalimit të këtyre problemeve shëndetësore, të cilat normali përmendet edhe në fjalimin ose prezantimin e juaj, do me thanë, shkencor, po ja që edhe për hirtë e shikuesve të provitës do doja të dëgjonë. Statistikat janë kështu, është nga masat që miren kundër këtyre faktorëve të rrezikut, në shtetet e Evropës perëndimore, prevalenca e këtyre smundjeve është në rënje. Për herë të parë është arritë vitet e fundit që të ketë një rënje të këtyre. Në pjesët tjera, ajo vazhdon me një status quo, në vendet më pak të zhvilluara është në rritje. Ne jemi te ajo kategori, ajo pjesë që ashtë lehtësisht mund të thuhet në ngritje, dhe pse të dhanat e sakta statistikore nuk ka, që sigurisht se ajo në tregon se ku duhet të fokusohet lufta jonë, që ende në këto zona duhet të miren masa kundër faktorve të rrezikut, duampirja, hipertensioni arterial dhe mbipesha, që ashtë më leht I Doktor, ajo që më la për shtypje ju I drejtuat edhe mjekve familjarë, pse? Jo vetëm me këtë tempo dhe me këshillat e juaj. Po pikrisht se kjo preventiv, kjo parandalim I këtyre faktorve të rrezikut, bëhet në ordinancën e mjekut familjarë. Se aty pacientët për herë të parë përplasen një mjekun dhe mjeku familjarë është aj që ka mundësi të detektoj këto gjëra dhe të merë masa për parandalimin dhe puna të cilin do të kishte ba mjeku familjar që din t'i detektoj këto dhe do të kishte në fokus, është punë shumë e madhe se parandalon një
komplikacion prej smundjeve kardiovaskulare të cilat janë mjaft të rënda dhe me vdekshmëri të madhe. Shohim tani si doktoresha Leila Reka, mjeke familjare, do e vlerëson këtë takim profesional të mjekëve dhe rreth temave do doja të dëgjojmë doktoresh si do i kishit vlerësuar dhe sa në fakt juve këto tema të trajtuara nga ekspertë ndryshëm ju ndihmojnë gjatë diagnostikimit dhe trajtimit të pacientëve. Unë si mjekë familjare jam që 36 vjetë punoj në ambulant edhe i përcjell këto takimet profesionale, mu më kanë ndihmu shumë edhe janë temat shumë interesante që neve na atakojnë në ambulant. Mande i ndigjim për profesorve të fakultetit, tash neve diturin e kimi, mirë po mirasht të ndëgjosh që ta plëcojsh atë diçka që kemi arru, diçka që del ma e rese, tash medicina, po, medicina për paron, edhe na kanë arë shumë mirë, edhe jenë tema që na atakojnë neve në ambulant, që kemi punë me pacientët, për shembull si diabetis, mundjet kardiovaskulare, edhe kretë tema tjera që i kemi ndigjumë. Une vlerësoj këtë takim si një takim shumë të mirë që mbahet një herë në vjetë, sidomos për ne që jemi ma në moshë, që tash neve internetet ato s'mund t'i përcjellim qaqë, këto ndigjimet në ndimojnë shumë. Mjeke familjare, konkretisht do një temë eventuali që do kishit vequar, nëse bazohemi në faktin se këtu trajtuan tema që janë më problematike, më aktuale. Unë e dje pëlqeva temën e doktor Bekim Pocestës. Krejt temat i kam pëlqet, mirë po ajo ma të rrush vëmendjen. Doktor Atilës, sot të profesoresh është Milenkovic, doktor Irfanit. Tema që na interesojnë neve, që kemi pacient ma shumë me smundjet kardiovaskulare, me smundjet diabetike, që është diabeti shumë në rritje të shkohën e fundit. Doktoresh, zakonisht mjekë am është aji që diagnostikon dhe fillimisht në një periudhë të caktuar të shkurt kohore e trajton një pacient. Sa mendoni se eventualisht do njerë mjeku am mund të lëshon do një problem shëndetësor duke u bazuar se ndoshta mund të trajtoj? Kam drejt këto apo jo? Shpesher bëhen lëshime, po nuk e dim ku. Ne jemi ato që sefte shqyqim pacientin edhe që duhet se ne i kemi të caktu me qëfar mund të punojmë, që duhet të dim ku ta qojmë pacientin. Edhe neve mund të gabojmë se neve në ambulant kemi shumë pacient, nuk kemi limit të pacientve. Për shembull, unë të tregoj në fillim të muajit, ditave të ana mund të kemi ka 120 pacient. E tash një njëri të mendon qatë shumë për 8 orë të shqyqon gjitha to pacient mund të bojnë lishime. Pa dashjën e mjekut, mund të bojnë lishime. Mirë po, ne mundohemi që të mës bojmë ashtu lishime, vetëm në qofë se pa dashjën kalon dhe qka. A ne jemi ato që duhet të caktojmë se pacienti ku duhet shkone dhe qfar duhet të bojnë. Mjeku am është pika e partë që fillon pacient. Nga se shpesher, doktoresh, komplikimet vinë edhe nga një, ndoshta një infekcion banal, ose të ndryshe një ftohje e legë dhe ja, për shembull, pastaj vinë komplikimet dhe mjekët e sekundares ose terciares, disi akuzojnë pacienti ku ishe deri tani, për diri sa pacienti ka kaluar, do me thënë, trajtimin të mjeku am. Ka edhe raste kur pacientët në shpi vetë marin terapi, më ndojnë se shëronë, mandi kur vinë kene, vinë në fazat më të randa, ka edhe ashtu rrasë. Atër, të shkojmë kështu mjekë familjare, cilja do kështë qenë këshilla juaj në adres të shikuesve të emisionit Provita? Unë kisha dashtu thonë gjithë pacientve që tash është koha e ftofjeve, gripeve, më sfillojnë të marin vetë antibiotik në dorë, në mendjen e vetë, por të paraqiten ke mjeku am. Edhe pacientën me smundje kronike, mira është të marim vaksinën e gripit. Në mesin e mjekëve, ekspertëve të fushave të tjera, ne këtu në Strukë, në takimin profesional të mjekëve, takuam edhe kardiologun nga Kosova, doktor Beqin, në ndërimet e mija, faleminderit që ndatë kohë për të na dhënë këtë intervist. Kishit një temë dhe një prezantim jashtëzakonisht mirë, të cilën gjithë kolegët e juaj e mirë pritën dhe kishte të bëj me temën anomalitë e lindura të zemrës, nëse nuk gaboj, dhe më gjerësisht, dhe me thënë, do dëgjojmë nga vetë ju, për çfarë teme konkretisht të bëhet fjalë, pse u përcaktuat me këtë dhe valë është problem serios apo jo, dhe nga ana tjetër si është gjendja si në Kosovë, po pse jo edhe në vendet e rajonit me këtë problematikë, doktor? Në kisha një temë që prek populatën evropiane
dhe pas shumë të pse jo balkanase, për shkak se ne tash jemi pjesë e Evropës, deshtëm apo s'deshtëm, po jemi pjesë e Evropës edhe në pjesë të problematikës që prek Evropa. Pra, derisa Evropa ka ngritë sistemet shëndetësore në nivel më të lartë, mund të them publik që këto tre shtetet, Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia, që kanë ngelur, por kanë mbetur shumë rrapa, si në aspektin e infrastrukturës ligjore, pra në aspektin e bërjes së ligjeve të cilë do të përkrashin këtë sistem shëndetësor, ashtu dhe në aspektin profesional. Teme ime konkrete ishte të rriturit me smundjet lindurat zemrës. Pra, një komunitet i cili në fëmijëri ka pas një smundjet lindur të zemrës dhe është trajtuar apo jo, por trajtimi kardiokirurgjik, kardiologjik, medikamentos, ka mundësuar që pacienti ju të mrijë moshën e të rriturit. Dhe ta shtrohen disa pyetje. Po, dilema të ju i prezantuar, disa, por edhe në një mënyrë sharuar. Disa pyetje që shtrohen tash janë. Numër një, të bajmë një shërbim i cili këta pacienta tash nuk do të ndjek. Pse? Deri në moshën 16-18 vjeç të merrni, varësisht prej shtetit, këto janë pacienta të pediatrëve kardiolog. Si në Maqedoni, si në Shqipëri dhe ashtu në Kosovë, dhe ky shërbim pak a shumë është i organizuar, mirë ndjek, i përkrahur nga shtetet evropiane, apo shtetet mikëse të Maqedonisë, të Kosovës dhe Shqipërisë, dhe mund të them që nuk kanë probleme. Pra, kjo popullat tash është e diagnostikuar, çdo një pacient e ka kartelën e vetë, statusin shëndetësor, krejt ato. Por tash problemi lindë kër ata i mbushin 18 vjetë. Dhe pyetja po është, kujt ata i takojnë? Sigurisht që jo kardiopediatrëve. Pse? Për shkak se kardiopediatri më nuk është në gjendje profesionale, as ligjore, pra neve në mënurët në vehet një kufi, që më këta pacienta nuk mund të ndjekin për shkak obligimeve ligjore, bazave ligjore, kufizimeve ligjore. Dhe e dyta, këta pacienta, për pos problemeve që i kanë nga smundjet e lindurat zemrës, kanë drejtë të kanë problemet e të rriturve, si populata tjetër, pra koincidencë. Dhe pediatrët, kardiolog, ma nuk janë në gjendje të përcjellin. Dhe kjo është ai, them, hapësira e zbrazët, e cila kanë ngelur, që këta pacienta tashën, them ashtu, në këto tre shtete, po cilat u në ICEKA, në një pa përcjellje adekuate, ose pa përcjellje. Atër, qëfar mund tjetë reziku nga kjo pa përcjellje, si që përtoni jo? Reziku është se këta pacienta, them, përcjellën nga kardiologët adult, të rriturve, të cilët fatkeqësisht nuk kanë një trajnim specializuar, një edukim shtesë për të pasur mundësi vlerësimin e tyre dhe përcjellën e tyre. Në anën tjetër, në të tre shtetet që unë përmenda, po dhe gjitha shtetet e Ballkanit, nuk ekziston sistemi elektronik i të dhënave për këta pacienta, për gjendjen e tyre, që në një mënyrë automatike këto kartela, kartona, historia të smundjes, të dhëna statistikore, të përcillon në një qendër, ku është qendra e të rriturve për smundjet lindurat zemrës, dhe ata të kenë informata se çka është barë, çfarë statusi tyre momenta aktual i shëndetësisë dhe çka duhet të ndiqet në përmendje të ardhmen. Pra, intent ekziston domethënë çaja zbrazdin dhe këta them ashtu në Shqipëri thonë sorollatën, petë neve kardiopediatra të cilët në mënyrë jo ligjore i përcjellin dhe të kardiologët adult të cilët nuk kanë njohuri ose them ashtu mesin pa një përcjellje. Dhe këtu ekziston ai rreziku që ju për 18 vite keni bërë një punë të mirë në kardiopediatri, keni diagnostikuar me kohë, keni bërë intervenimin me kohë, e keni përcjellë me kohë dhe tash faktikisht nuk keni kujt t'ia dorëzoni. Tema jeme, ligjërimi jem, prezantimi jem, nuk ishte shkencor, ishte më tepër ngritja e vedijës të politikanëve, domethënë atyre që formojnë politikat, si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri dhe në Republikën e Maqedonisë, që të formohen qendrat adekuate për qendrat për ndjekjen e të rriturve me smundjen të lindurat zemrës. Pse këto kanë nevojë? Për shkak se ju thash, këta kanë problematikën e vetë specifike, të cilën e ngrejnë prej moshës fëmijërore, por kanë edhe problematika të reja.
janë pacienta të cilët kanë nevojë të merren me sport, të punësohen, të kenë probleme psiqike, sociale, të kenë probleme në themashtu akseptimin e pranimin e tyre në shoqëri dhe të gjenia femërore të bëjnë themashtu trashëgimin, pra shtazënim. Të gjitha këto janë probleme specifike dhe kërkojnë një profesionalizëm të lartë në vlerësimin e tyre dhe marrjen e vendimeve më të mira për ta pacienta konform atyre në shtetet perëndimore. Dhe tash varet cilën pikë, cilën aspekt të jetës tyre ju do të prekni. Pyetjet e mia të fundit ishin për shembull më tepër themashtë interaktive. Një shtatzane ose një gruaje 20 vjeçare që ka pas një anomali të lindur të zemrës, çka do t'i propozoni të mbetet shtatzane apo jo? Dhe çka nëse është shtatzane? Në çka nëse është shtatzane, çfarë lloji të lindjes do preferoni? Një seksio apo lindje normale? Një tinejxher i ri ju vjen në zyrën e juve, i ka 20 vjet dhe don të mbetet në sport. Çka do t'i thuani? Ose një i rritur që konkuron për një vend pune dhe ai ka nevojë për krahjen e juve për shkak se punëdhënësi a priori do thotë jo ti ke pas mundë të lindur zemrës, unë s'mund të pranoj. Pra, është një në anën tjetër. Problemi është se numri këtyre pacientëve është shumë më i madh se që ne dyshojmë, se që ne mendojmë dhe se që ne dimë. Po mendojnë në popullatën e përgjithshme, normal, kardiopediatrët e dinë këtë problematikë, por popullata e përgjithshme nuk e dinë. Sistemet shëndetësore, specifika shëndetësore tjera nuk e dinë, specialitetet tjera nuk kanë informata dhe për këtë arsye, ligjërata jeme kishte qëllimin që të ngrisim vetë dijen, të formojmë qendrat, pra qendrat për përcjellën e pacientëve të rritur me anomali të lindura të zemrës. Keni kërkuar apo vetëm iniciativë ose vetëm një sugjerim? Në Kosovë, un kam tre projekte, cilët i kam bërë, i kam parashtruar pranë Ministrisë së Shëndetësisë të Kosovës, qysh në mandatin e kaluar, pranë fillimin e mandatit të ish ministrit, dhe të gjitha ato kanë mbetë në vesh të shurdhë. Për shkak se shiqoni edhe përkundrazi asaj që edhe te ju, edhe te ne, nuk e di në Shqipëri a është mjek apo jo ministri i shëndetësisë, por duket se nga një herë unë përklasë në Kosovë për ishë ministrin, jo tash, kërë nuk është në politikan bërësit, kur bëhen mjekët, kur bëhen politikan, atëherë arrojnë profesionin e vetë, dhe paka shumë futën në politike, cilja është politike e cektës, brazët, dhe thema shtu e kotë dhe jo produktive. Unë të thashë në Amerikë, për shemëll, tash, logaritet, që janë ofër 800.000 banorë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë një anomali të lindur të zemrës. Pra, ju mendoni se po aty po them për ata kanë qendrat për përcjelljen e tyre dhe ata bëjnë një pjesë normale, një pjesë pranuese të shtetësisë të popullsisë amerikane. Doktor, ju parashtruat pyetjen para kolegëve të juaj se duhet apo jo një grua shtatzënë me tmeta të lindura të zemrës të vazhdoj shtatzënin, të ndërprej apo thjesht të planifikoj familje, por nuk më kujtohet përgjigja. Cila ishte përgjigje e juaj në këtë rast? Çfar ju do kishit këshilluar? Kjo është aja që tash ju duhet të keni kartelën, pra dokumentacion në kësaj shtatë gruaje 3, cilat planifikon shtatëzënsin, të shifni qëfar anomalie ka pas, në qëfar moshë është diagnostikuar, a është bërë intervenimi, qëfar intervenimi është bërë, qëfar është gjendja postoperative, ka që regullime të ritmit apo jo, pacientja mërë terapi apo jo mas intervenimit. Unë bërë atje ndarën anomalive të lindura zemrës në tre grupe, dhe thash grupi parë, pas intervenimit kardiokirurgjik, trajtonë se të shëndosh. Dhe këta pacienta neve asë nuk në të rjeqin vëmendjen. Grupi 2 dhe i 3, grupi 2 është ato që masë jenë grupi i mesë së miron, të cilë pas intervenimeve, pacientat në dijën mirë, por kanë nevoj për ndjekjet përjeqme. Dhe grupi 3, pacientat me një gjendje shumë tronë, të cilët kanë nevoj për terapi, kanë nevoj për kontrola, dhe jenë grupi i rrezikut, apo kuptoni. Dhe këtu qëndronë aja që ju duhet pra të vlerësoni një grua të re, një
që planifikon familjen, të shifni dokumentacioni sajna, vlerësoni gjendjen e sajna aktuale shëndetësore dhe ju të hyni me të së bashku me ta, me një ekip të mjekve ku është punëtori social, psikologu, obstetri dhe ju si kardiologi cili e njefni këtë problematik dhe këtë grua për nën mujt e arshëm të përkrani, të ndjekni, të ndihmoni, të lindni fëmijë të shëndosh. Pra që kujtë të ndëruar, ne do të qëndrojmë edhe më tej këtu dhe sigurisht se do të vijojnë edhe intervistat të tjera varësisht nga ligjeratat e prezentuar apo pse jo edhe nga fakti se cilët mjek janë këtu dhe të gatshëm për të bashkëpunuar dhe për të realizuar këtë mision. Pra qëndroni me ne. Doktoresh, ju trajtua temën demencat dhe trajtimi i tyre. Çfarë problemi shëndetësor është ose janë demencat? Деменцијата представува еден сериозен социоекономски, меѓутоа и јавно здравствен проблем. Деменца параќет një проблем серијоз социоекономик, por edhe një проблем публик шëндецор. Para se gjithash problem është se për një periudhë të gjatë demenca nuk vërehet dhe rënd diagnostikohet madje edhe nga mjekët e mjekësisë primare. Dhe nga këtu paraqitet pra nevoja që të realizohen kësi lloj takimesh siç është ky takim me numër impozant i 22 me radh i mjekëve shqiptar të Maqedonisë, ku përmes sesioneve i këmbyen përvojat të cilat rezultojnë pastaj me avancimin e shëndetit të pacientëve. Demencijata, kako zëbëluvanje, e në shiroka grupa. Demenca si smundje është një grupë e gjerë që përfshin një numër të madhë të neurodegenerimeve dhe smundjeve tjera neurologike, si që janë pacientet me Alzheimer, ata që kanë përjetuar sulm në tru, të cilët një vit pas sulmit i tregojnë shenjat e demencës, por mos të harojmë të përmendim edhe pacientet me Parkinson, por edhe me tipe tjera të demencës. A do të thotë kjo se edhe ju e theksuat ose i dhatë theks të veçantë mu diagnostikimit të hershëm të demencave? Absolutno. Shto po brezot, počneme so tretmanot, tolku ke ima... Sa më shpejt fidojmë me trajtimin e pacienteve, aq më shpejt do të kemi efekt më të mirë, në fakt do të ngadalësojmë përparimin e demencës ose zhvidimit të simptomeve të kësaj smundje tek pacienti, me këtë ajt më pak do të jetin varur si nga familja, ashtu edhe nga institucionet shëndetësore. A përvite simptomi, e ku ishtë të treba da gi zabeleshuvat individuite, sami od Shenjat e para të cilat duhet t'i vërejnë individet ose vetë pacienti, por gjithsesi edhe familjarët të janë se një i prekur me demencë, fillimisht humb memorien edhe atë për ngjarjet të freskëta, pastaj më vonë edhe për ngjarjet më të vjetra dhe ka një farë rënje kognitive, pastaj pengesa në të folurit dhe manifestime të veçanta psikiatrike. Unë është të dadov me akcent në dinishniot simpozium, Atë që e nënvizuam sot në këtë takim kishte të bëjë me trajtimin adekuat të pacientëve me demenca, nga se një numër i madh i pacientëve mbesin me monoterapi, kohë të gjatë të subtozuar. Smundja me këtë do të përparon dhe kështu i shkurtohet mundësia të trajtohet në mënyrë adekuate. Do me thënë, do të thoja se pacienti ka nevoj që të trajtohet me ilaç shtesë ose me terapi të kombinuar nëse dëshirojmë që të ketë jetë më cilësore. Ju jeni specialist, do me thënë tash, lirish mund t'ju themi. Si do i kishit përshkruar këtë takim para se gjithash? Përshëndetje, ju falënderit Tejmase për përkrahjen e vazhdueshme nga ana juve dhe ju përgëzoj për këtë program në vend shanti. Si që e theksuat edhe ju, jam specialist i ri, gati tre ditë e mbrojta dhe temën e fundit e specializimit dhe pa tjetër e kam të shizoj një dy minuta për përshëndetje më speciale deri tek mentori më kryesor, doktor Arben Taravarin, që në vazhdimësi ka qenë krahu i gjathimi, doktor Fatmir Mexhitin dhe doktor Dragana Cvetkovska. Si që përmendet edhe ju, deri para disa kohe isha në hijen e ose në mbrojtjen e disa specialistëve, mentorve, docentëve dhe profesorve, po gati që 3 ditë disi e shofim veten se çdo pacient duhet të marrëm në duart ne vetë tash ti punojmë edhe ti udhëheqim. Konkretisht tema
posa ishte shumë e qelluar demencat që e ligjëroj bashkë mentorka ime docent Dragana, që e kisha edhe pjesë të komisionit të specializimit, ishte teme për kryer. Dhe jo rastësisht kjo lloj e sëmundjeve në neurologji është më e përhapura dhe të lirish mund të themi se e tan planeti është i koncentruar në parandalimin ose në trajtimin e kësaj sëmundje. Trajtimi i kësaj sëmundje është i tanjeshëm, zakonisht faqet tek moshat më madhore. Shërim për fatikisht nuk ka, por parandalimin e shumë simptomeve tjera që vinë si pasojë demenca. Jeni specialist ri dhe kur dëgjoni koleg tashmë të juaj, specialist neurolog, docent e kështu me radhë, si e keni atë ndjenja dhe sa në të vërtet do ju duhet, më thënë, kjo ligjerat qofte e doktoreshës Dragana apo edhe kolegve tjerë, po jo dhe vetëm këto tema, kishim neve tema edhe nga fusha e psikiatris, kardiologjis, dhe gjitha këto disy janë të lidhura, deshëm apo jo edhe me sistemin nervor, nëse nuk avoj, po. Fillimisht, kena marrë pjesë në për shumë kongrese, ajo është e vërtet. Të theksoj të me thonë si ndim edhe që na ka mundësu doktor Arbeni veçati në trajnimet jashtë vendit. Por, si specializant, këto lloj kongrese, seminare, ka qenë disi ma të rezervuara, sepse ne thjesht kena qenë vetëm si pjesëmarrës në ato kongrese. Mirë po, kjo takimi sotshëm ishte pak më special, në fakt për mua, sepse tash duhet të gjithë ato rrisit të cilët i japin me kontributet e tyre, dhe me thonë docentet, mentorët, duhet të përfitojmë, dhe me thonë, mënyrën se si duhet të trajtohet pacienti, mënyrën se si duhet të shërohet. Dhe rrit tash ne si specializant kena qenë disi nën hije, dhe me thonë, ne kena qenë partës të proceseve, për shumë trajnimin, incizimet, ose diagnostifikimin, po, diagnostifikimin, mirë po në mbikëqyrje. Me thonë, e i pragu tash disi ndryshon, dhe pa tjetër, më shumë vëmendje tash i perceptojmë këto ligjeratat dhe dhe me thonë se duhet të kena parasysh se çdo ligjerat në shprejnë neve në përdiqëmeri. Jo rasysh dhe me thonë kongresi për sëmundjen e demencave që sot ishte ligjerat e shkëllqyër, kishe disa risit të cilët duhet pa tjetër me koncentrim matë mathë të ndëgjëm sepse duhet që nesër pacientë kur të vinë në ordinancë ose në duhet këto dituri duhet të shqyëzëm në jetën e përdiqme. Të me thënë, është e koncepti specializant edhe specialist tash vese ka dalim shumë të madhë sepse specializant dheri diku të lerohat dhe me thanë të të mbikqire mentorjet ose shefi i repartit ose dikush, ta është disi përgjësi shumët madhe e mbajmë në mbisupet tona vetë. Mirë po nuk do të thote kjo se ta është do gjëtë dimar jo vetë mund, po së shqipo kretë dhe me thanë apele dhe tek të gjithë specialistët e ri, se pa dyshim se përkrahjen do të keni edhe ma shumë, do të keni edhe ma shumë tek mentorët tonë të deri tanishëm, se mjekësia nuk ka fund, po saqërisht neurologjia. Eventualisht ju shkon menja tani që edhe ju të bëni si kolegët e juaj hulumtime shkencore e kështu me radhë? Po, pa dyshim, vetëse jam një pjesë e ati procesi. Shlizerasin të tërgoj se edhe jam në studimet të doktoraturës dhe do e mos e kena të mirena me këto hullumtime dhe përkrahjen që e kena pat posërgjisht unë si specializant e i deri tanishëm në klinikën e neurologjis, ato emra që i përmenda pak ma par nuk kanë hezituar në asë një qast mos kemë përkrahjen e tyre. Bethën edhe besoj dhe shpresoj që do jem pjesë e ati grupacionit të cilët dhe vazhdojmë rrugtimin e hullumtimeve, zbulimeve, e kështu me radhë. Pa dyshim ishte një konferencë të cilë vazhdojnë me sukses të plot në opinionin tim, një konferencë multidisciplinare, e cila përfshin fushat të gjërat të mjekësis, përfshirë pa dyshim të rriturit dhe fëmijit dhe moshën e tretë. Unë jam mjek i laboratorit në Tiran, profesori mjekësis laboratorike dhe imunologjisë një kohësisht, dhe profesori mjekësis në fakultet mjekësis Tiranës dhe këtu në të to prej shumë vitesh, që në temelim madhje.
Dhe kam kënaqësinë që në aktivitete ndër vite të konstatoj jo vetëm shtimin e pjesëmarrjes së mjekëve shqiptarë të Maqedonisë apo gjithë trevave të tjera shqiptarëse, por edhe të lëvrimit të temave gjithnjë më të thella, gjithnjë më kërkim. Duke qenë kështu, kjo na edhe ne na obligon që të prezantojmë tema të tilla. Ajsa në këtë kuadër, për shkak të pata rastin prezantoj një punim në cilësinë e një studimit mirëfillt që ka zgjatur gati 5 vjet në Tiranë dhe që presupozonte vlerësimin i tregusit laboratorik në personat në fëmijët e vegjël me astëm. Imunoglobulina të klasës IgE të fëmijët e vegjël dhe rolin që ka identifikimi i vlerave sasiore të kësaj imunoglobuline në serum në fëmijëve që dyshohen me astëm bronkiale. Duke dhënë kështu një kontribut optimal në kuadrët të gjithë diagnozës të tyre të fëmijëve, mundësisht diagnozës etiologjike, pastaj vazhduar pastaj me IgE specifik apo testet e tjera specifik që garantojnë pastaj edhe suksesin. Kam shumë dëshirë të them që ose të dëshiroja shumë që punimi tim të ishte i përfshirë të integruar në punimet e kolegëve të mi dhe të ishin komplementar me atë garancinë që ndër vite që do vinë brezi, jo vetëm brezi joni mjekëve me eksperiencë po themi optimale, por edhe më të rinjt, po ashtu të kishin sukses në këtë. Unë përshëm kam kënaqësinë që të takoj këtu jo vetëm përfaqësues të brezit tim, pra të gjitha trevave shqiptarëse, por edhe një gjeneratë të tërë studentësh shqiptar të Maqedonisë, që kanë mbaruar studimet në Fakultetin e Mjekësisë të Tiranës apo këtu Tetovës, ku unë kam pas rastin i kem patur student, prej cilëve shumë prej tyre dhe student dalluar deri në shumë të mirë. Dhe kënaqem kur i takoj në këto aktivitete, i takoj të kësa referojnë. Përshëndetje se pari juve dhe shikuesve të juaj. Faleminderim që nuk janë ashkaloni asë njëherë takimet profesionale të mjekve shqiptar, dhe gjdo herë gjeni ko që të vini dhe të nderoni këtë takim me prezencën e juaj dhe me paracitjen në televizionin e juaj. Konkretisht për temën nomofobia, se pari të shpjegojmë se bëhet fjalë për një shkurtiz, pra no mobile phobia, respektivisht frikë nga humbja e lidhjes apo mos pasjes të telefonit mobil afër vetes. Pse është kjo temë e rëndësishme? Por mundet të flitet shumë aspekte nga kjo temë pse është tema e rëndësishme, por ndoshta më e thjeshtë do të ishte se sot interneti dhe mjetet me kontakt me internetin që më së shpeshti është telefoni mobil, janë përditshmëri e sotit. Kjetë padashme është për e jona. Pa tjetër. Pra, prej fëmive më të vegjët, të moshës më të re, e deri të neve, të cilët e përdorim për punë, kemi mënyrat ndryshme të përdorimit të telefonit mobil. Ndoshta prezentuat vire dhe statistika. Po, prezentuam statistika nga një pyetësor e cila ishte dhënë te nxënësit e shkollës së mesme Zefqysh Marku dhe Panqe Karagjozov. Ne dhe në këtë moment kisha dashur të faliminderoj kolegët e mi, se kam qenë një kohë edhe profesor në shkollën e mesme, kolegët e mi nga gjimnazi Zefqysh Marku, profesoresha Pranvera Gjaferi, informatikës, dhe nga shkolla e mesme e mjekësis, profesorin Blagojqe, që më kujtohet ashtë i mbjeni, të cilët më ndihmuan që të realizojmë online këtë anketë, që të jetë e gjitha kjo punë. Pra, edhe kjo anketë u bë përmes internetit. Po, ashtu, dhe kjo të në tregon se pa internet më nuk mundemi. Mirë po, në këtë prezentim u shqyrtuan edhe disa dobi dhe disa dëme, nëse e teprojmë përdorimin e internetit, që si zakonisht, si çdo gjë e teprojmë. Dobit e di, deri dikon, ka se dhe ja, edhe një dobi ishte edhe vetë fakti që ju mundësuat realizimin e këti... Ashtu është, ashtu është. Kësaj ankete, në fakt, apo jo, po. Apo pëllumtim shkencov, pëse mos të quajmë ashtu, mund të quajmë ashtu po? Po, pjesërisht. Po, ja, po. Qka me efektet negative dhe? Efektet negative janë të shumta. Me thamë, trajtuam efekte negative psiqike dhe efekte negative fizike. Nga efektet negative psiqike, për mua ishte më mbreslenës fakti se nxënësit të cilët u shprehen në këtë anketë,
në një pyetje e cila thoshte a ikni nga shtypja psiqike apo nga streset psiqike, a ikni në internet, përgjigjet afër 2/3, më tepër se 2/3 ishin po. Në me thanë, interneti me të vërtet është i nevojshëm, mirë po të rritë në një mënyrë edhe e kanë si ventil për të liruar nga stresi. Nga nëse të flasim me prindër, me familjar, me psikologët? Përgjigje tjera të sumuara, dinin se e vërteta virtuale, të them, të cilën e bëjnë në përmjet rjetave elektronike, rjetave sociale, si që është Facebooku, për shembull, fillon të zavendëson rjetëzimin të që e ashtu të real të thërive. Ashtu që zvoglohet kontakti social me shokët, shoqet, me familjen, dërsa nga ana tjetër zmadhohet kontakti artificial me styre në përmjet të internetit. Ne këtë ligjërata që e ndëshumë ishte një takim profesional, në cilët në ndihmojnë neve, që të ndjekim ligjërata të ndryshme, po ashtu edhe t'i vleshëm ato ligjërata, në të cilën ne si mjekësja, tam jemi ato çfarë dera e parë, që pacientët ngërkojnë ndihmë prej neve, dhe ne jemi ato që duhet ju ndihmojmë dhe të hapim derë që ato të vazhdojmë pastaj me diagnostikimin dhe trajtimin e ative. Doktorish, temat ishin si pas jush të qëlluara? Po, ishin temat të qëlluara, tema interesante, tema që të diqme, kështu që ne jemi gjatë kote vitet e fundeve, ndjekim të ligjërata, dhe kemi benefite të cilën ligjërues që ishin ligjërues të njohur, qëfar i njohim, dhe temat ishim mjaft interesante, që me të vërtet për ditën e sotshëm temat aktuale qëfar kemi nevoj dhe ne si mjek, po ashtu edhe për edhe pacientet qëfar i trajtojmë. Se përket shoqatës, dihet ajo funksionon që 23 vite me radhë, këto janë takimit e 22 me radhë, por kjo është një punë e palosme shumë njerëzve. Dhe pash të arsyeshme si kryetari Covindit që të ndërmarim iniciativë që gjithë mjekëve dhe njerëzve të cilët kanë kontribuar dhe kontribuojnë për shoqatën, të japim mundësi mendimit e tyre, sugjerimit e tyre, iniciativet e tyre, të shprehin në formë të shkruar në mailin e kryetarit të Covindit qendror të shoqatës. Dhe në këtë mënyrë, këtë iniciativë, dhe më thonë, ta bëjmë me plot dokumente të cilët sigurisht se do të mbesen në arhivën e shoqatës dhe për gjeneratat e ardhshme këto do të vlenë si një historik i shoqatës. Por qëllimi kryesor i gjithë kësaj iniciative është që ne si shoqatë të mundemi të orientojmë punën dhe zhvillimin e shoqatës mbas argumenteve respektivisht formës së shkruar të mendimeve, sugjerimeve, kritikave apo lëvdatave dhe iniciative të gjithë kolegëve, pa marrë parasysh edhe ato që janë antarë të shoqatës, por edhe të tjerëve të cilët janë në rajon dhe me. Doktor, nëse marrë parasysh faktin se me qindra mjek kanë qenë këtu, dhe me thanë në këtë takim, jo të gjithë do shta kanë betur të knaqur, atë të thëtë se kjo edhe është një nga arsye që vërejtjet e tyra leti shprejë në mënyrë të shkruar? Absolut. Si që kanë thonë edhe filozofët, nëse sështë e dokumentuar ajo edhe nuk sukur mështë me pas e egzistuar, dhe po sukur se nuk është bërë as pak, dhe faktikisht kjo është ajo qëllimi që gjithë të kenë mundësi të shprejë mendimin e tyre, por ajë mendim të dokumentohet, në fund të shkruar, dhe të mbetet në dispozicion të gjeneratëve të ardhshme, dhe në këtë mënyrë faktikisht kontributi i çdo njeri do të dokumentohet edhe do të jetë kontribut edhe për në të ardhmen. A do të thotë kjo se ai që hesh nuk ka drejtë ankohet pastaj apo? Absolut. Kjo është ndoshta edhe iniciativa, qëllimi i iniciativës që çdo gjë të thuhet dhe të dokumentohet e jo bisedë në çajtore apo në kafe. Kaq për sonte shikues të nderuar, por duke marrë parasysh faktin se gjatë qëndrimit ton këtu në mesin e këtyre qindra mjekëve, ne realizuam një sër deklaratash, një sër intervistash dhe kuptohet të njëjtat nuk mund t'i emitojmë në të njëjtin emision. Prej këtu do të thonë, ju bëjmë dije se edhe emisionin e ardhshëm ne do ja kushtojmë
mukti takimi profesional të mjekve shqiptar të Maqedonisë, takim tradicional i 22 me radhë me pjesëmarrje ndërkombëtare. Pra, qëndroni me ne edhe të rënën e ardhshme.